Kuptoj, kjo mund të andimon të thua partin demokratike përbal edhe një pjesë të saj? Besoj se po, një pjesë më falë se se dëgjohet. Jo, një pjesë të saj që drejtohet nga Zoti Berisha, pra. Duke ecur të dy pjesët paralelisht, shiko, nëse e kuptova. Janë, po, këto janë, po, janë e në komunikusë, se unë, si me thënë, nuk e bëj pikpamin time kriteret e qëndrime që duhet mbajnë gjitha ato që s'mendojnë si unë, se nuk ka sens. Këtu kemi këto realitetet, kemi tri parti opozitare, kemi edhe më shumë, po përthem tri që të qendrës djath, që patën edhe një rezultat në këto zgjedhje. Këto, pra, duhet punojnë që të rritën, se cila në atë habitatin e vetë. Partia Demokratike Zyrtare ka mundësit më dha, sepse ka shumë potencialet të pashfrytzuara. Por pos fakti që është një parti e cila është marrëdhënie të ngushta me partneret perëndimorë, gjë që është një avantazh shumë i madh për një parti politike në Shqipëri, i ka dyert e hapura, avantazh shumë i madh, është një parti që ecën në një rrugë që duket e ngushtë për momentin, por është e hapur si rrugë, pra e ka mundësit që me një organizim të mirë, me rinovim, me reformim, me përtritje, me hapje, me një statut të ri, me një frym të re, me ligjërim të ri, e tjerë e tjerë, të rritet, sepse elektorati është, po e përsis dhe një herë, një gjë që e them në çdo prononcim, elektorati opozitar në Shqipëri është sot shumicë, por nuk është në kuti vota atyre. Pra, sfida është se si të qojmë kuti votat e elektoratit majoritar të opozitës, dhe ja ku është rotacioni, si Edi Rama vend numëro është në i farë mjërë, nga zgjede në zgjede, aty vërtitet. Është opozita që sa rrinë me që më shumë njerëz në votime që më shtesin siglat e sajë.